Channel, wenn ich mich erinnere, du warst in Tristum, in Depression, in Stressum, in Palluntum. Aber ich habe noch nie gesagt, dass ich nicht prene in Arritu, nicht prentil. A te, du hast mir gesagt, dass ich mich nicht mehr für Prini, ich kann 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 nicht mehr für Prini. Edhe në momentin që shef prinin që është i po lumtur, mundohet me marr peshen që me bë me peshen e përgjithsinë që me bë prinin e lumtur, në mënyrë që me bë prinin e lumtur që prini mandej me mujt mu kujdes për mua, se për mua s'mundet mu kujdes. Edhe në momentin që fëmia merr këtë pesh, ka shumë mundësi që mos më dal kur prej këtij rolit heroik që më nimu prinin, që prini pastaj me mimu mu. Kështu që në qovë se ka nuk kjo gjanë fëminin tuj, mërë një frymë e leni me ik të përgjësi, sepse nuk ashtë përgjësi e juja, sepse nuk muneni me bodi këndë lumë, të në ashtë tjetër që venos. E dyta, në qovë se kjo gjanë, që ose ke kanë ti prinë që ki bo që ke lanë të përgjësi fëmistan, atërë thuja, unë nuk kam nevoj për ty, unë mune me jadal vetë, me ka një lumë të në vetë. Që ose ti ke nevoj për mu, unë jam, po unë jadalë.